ta anulloj, ta abrogoj me një herë këtë pas një kusht dhe është vetëm në dorën e Zotit Mitsotakis që të ndërmarrë hapat e domosdoshme për zgjidhjen e kësaj gjëre. Zoti Alibali, ju e the pak më parë, s'ka pasur vullnet ai sa duhet nga ana e kryeministit Mitsotakis, por na rezulton se nuk ka pas vullnet të mjaftueshëm edhe nga kryeministrat e mëparshëm të Greqisë e jo vetëm. Tani në kushtet që jemi, kur arena politike duket se do të miratoj, le themi, një deklarat, një rezolut për bashkët në parlament për ligjin e luftës. A mos ndoshta është momenti që ta çojmë deri në NATO këtë çështje dhe ta diskutojmë atje, ta zgjidhim se jo atje, të bëjmë presionin e duhur për ta hequr këtë ligj lufte? Pyetja është shumë e vënd dhe momenti është jashtëzakonshëm, është moment historik, është 75 vjetori i NATO-s, që po mbahet këto ditë në kryeqytetin amerikan, fillon sot, dhe nuk ka asnjë arsye që të mos ngrihet dhe në atë nivel, qoftë në takime informale, njerëzit janë aty të gjithë, kontaktet mund të bëhen aty, gjërat mund të thuhen. Unë me sa kam dieni, kryeministri Rama e ka ngritur këtë çështje që në fillimet e mandatit të tij, ka pasur një korrespondencë me ish-kongresmenin Diogo Guardi për këtë çështje dhe nuk ka pse të mos ngrihet edhe në nivel të NATO-s në mënyrë informale fillimisht, derisa është ngritur në OKB pse të mos ngrihet në nivelin e NATO-s. Unë kam bindje që zoti Mitsotakis tek ai do të triumfojë arsyeja, nuk ka asnjë lloj shkaku që kjo gjë të mbetet në fuqi, nuk ka asnjë lloj shkaku që t'i vendosin kushtet e reja Shqipërisë për këtë gjë që duhet bërë me kohë, nuk ka asnjë lloj arsye që Shqipërisë t'i kërkohet të lëshoj pe diku në mënyrë që Greqia të abrogoj këtë dekret që është një absurditet i historisë. E kuptoj, si e shikon këtë shqetësim të arenës politike në Shqipëri për ligjin e luftës? Pse jemi të shqetësuar ne? Nëse do të qëndrojmë asaj që thatë pak më parë në kryet bisedës se ky ligj nuk ka, le themi, një efekt juridik. Ka efekt juridik, si kurse dhe thash, unë ndaj pronave të shqiptarëve. Shtetasve shqiptarë dhe pasardhësve të tyre që dhe unë për vete personalisht njoh shumë prej tyre që kanë fituar shtetësi në vende të tjera si në Amerikë, në Itali, në Francë, që kanë prona të trashëguara në Greqi, ka efekte juridike, por do të thosha që është një hap shumë pozitiv i kuvendit Shqipërisë, i marrë me një konsensus absolut, duhet përshëndetur këtu konsensus i qoftë nga e majta, qoftë nga e djatha, qoftë edhe vetë propozue si Partia për Demokraci dhe Integrim. Unë e lexova çik materialin, është me një gjuhë mjaftë moderuar, por aty mund të shtohet kjo që fakte historike që në 7 prill 1939, Shqipëria humbi sovranitetin dhe nga territori shqiptar u sulmua Greqia, një vend mik të cilin në mbreti Zog marrëdhëniet i kishin ngritur në nivel të jashtëzakonshëm pozitiv, madje ishte realizuar dhe hapja shkollave shqipe në Çamori, dhe pastaj kemi një pra, si që sikur se përmendë qëndrim konsensual, pavarësisht nga çarje dhe mëdha ideologjike edhe të pushtetit midis mbretit Zog dhe qeverisë Enver Hoxhës, që të dyja këto palë në konferencën e Paqes ishin me të njëjtin qëndrim, dhe është shumë pozitive nga parlamenti i Shqipërisë, gjuha është e moderuar, nuk ka asnjë, po themi, një qasje anti-greke këtu në asnjë mënyrë, thjesht është një